Për shkak të informacioneve shqetësuese që policia disponon, në vazhdim e protestave të shkuare të të njëjtave subjekte politike, u bëjmë thirrje të gjithë pjesëmarrësve të mos të i kalojnë kufit e ligjit. Po ashtu, nisu nga ngjarja e rëndë e protestës së kaluar, ku protestues të dhunshëm goditën me shufra metalike, protestues paqësor, u bëjmë thirrje organizatorve të largojnë nga turma njerëz me maska apo me mjete të forta në duar, duke ju dorëzuar menjëherë policisë. Policia e shtetit ka konstatuar me shqetësim se në mes të ndaluarve në protestat e shkuara ka individ me precedent të rënd penal, siç ishte rasti njërit prej dhunuesve të dy protestuesve paqësor, i dënuar për trafik ndërkombëtar droge. I bëjmë thirrje të drejtë për drejtë organizatorve të marrin të gjithë përgjegjësinë e tyre për mos lejimin e devijimit të protestës. Po ashtu, rikujtojmë se përdorimi mjeteve pirotehnike është jo vetëm i palishëm, por edhe tejet i rrezikshëm për shëndetin e jetës të punojësve të policisë dhe të qytetarëve. Policia e shtetit do të qëndrojë strikt parimit demokratik të proporcionalitetit dhe është përgatitur të reagojë në proporcion të plot me çdo akt dhune. Po ashtu, u kërkojmë qytetarëve të Tiranës që nuk janë të interesuar për protestën të shmangin lëvizjet në perimetrin e protestës së sotme, e cila do të jetë në monitorimin e plot të policisë së shtetit. Ju faleminderit.